8 vitet e fundit të qeverisura nga Zoti Dako, qyteti ka njohur përkeqësime të vazhdueshme gjithmonë më tepër. Zoti Dako sot kërkon një mandat të tretë, por ai nuk mundet të kërkojë një mandat të tretë, ndërkohë që ai para 4 vjetësh i premtoi qytetarëve të Durrësit në kontratën e tij me disa pika, në pikën e 6 i premtoi riurbanizimin e zonave periferike të qytetit. Ja ku jemi këtu përpara një prej zonave periferike të qytetit e cila nuk ka njohur asnjë lloj investimi, nuk ka infrastrukturë, kanalet e ndotura janë këtu të hapura dhe Zoti Dako i ka harruar ata për 8 vite rresht. Nuk vlen që të investohet në qytet vetëm në 6 muajt e fundit përpara fushatës, nuk vlen asfalti elektoral apo lyerja e fasadave. Këta qytetarë kanë këtu më shumë se 20 vjet që jetojnë në këto kushte dhe për fat keq në 15 vitet e fundit as dhe një investim që t'ia përmirësoj edhe këtyre qytetarëve nuk është bërë në këtë zonë. Nuk është vetëm kjo rrugë, kudo në këtë zonë, këto janë kushtet në të cilët jetojnë qytetarët e Durrësit dhe Zoti Dako nuk mundet të premtoj dhe të ripremtoj dhe asgjë të mos ndodh. Unë besoj që me datë 21 qershor Partia Demokratike, kandidati e Partisë Demokratike Grida Duma do t'i sjellë këtij qyteti modelin që i jep dinjitet, i sjell punësim dhe i jep shpresë qytetarëve të Durrësit.